I shkreti ti, Romeo tregon vestin që i ka ngelur Donaldit nga Big Brother VIP. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Donaldi dhe Romeo ndodhen prej disa ditësh me pushime jashtë vendit, teksa kanë zbuluar se destinacioni i tyre është Düsseldorf, Gjermani. Gjatë qëndrimit në një nga hotelet që kanë zgjedhur binjakët, Romeo ka ngacmuar Donaldin duke i hyrë në dush për të zbuluar vestin që i ka ngelur nga Big Brother VIP. Donaldi shihet duke bërë dush me të brendshmet veshur, ashtu siç kanë bërë të gjithë banorët për më shumë se 4 muaj në shtëpinë e Big Brother VIP. Po hiqi brekës se s'ke kamera këtu, i shkreti ti ke ngel me fiksime, shpret Romeo. Kjo video mundësua nga matrapazdi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.